Ai tine regulat eu e zgotat. Po. Hai, dar până ai tregon, Ioane. Hai, apă ce-mi trebuie. Vici, Ioane, du, mi ce gota tot, mi-e mor topat. Mi-e mor topat. Duher, apo, keni mi mbush me ka dy topa. Edhe cili fiton i pari, e fiton edhe dhuratën. A dini cilin dhurat? Ne gut ka dy kse. Dy topa, po. Dhuratën nga? Vitalende, bravo. E bileta. A keni qenë ma erën Vitalend? Po. Po. A po shkoni të vendet? Ti këni, Joni? Të shko këni, amin. Shkoni atje për para, të gota e para atje. Edhe kur t'ju thëmon, më po pozicionona këto, keni me vrapu. Kur t'ju thëmon e për pak, ju filani. Për 3, 2, 1, filani. Edhe në gota. Hajde. Vraponi, vraponi. I regulon gotat më ndejoni. Kujdes, kujdes. Atë ndimoj. Hajde. Nga një, amin. Pastaj tjetër, pastaj shkon herën e dytë. Qaj ashtu. E kje dhe një gotë të rëzuar janë, e regulon. Vraponi pak. Ngutoni, ngutoni, kanë bitë edhe pak. Ioni e përfundoj për pak. Amin, u dorëzove e par. Plus, plus, ish duke mungu një top, nuk e kom po aune, kështu që... Shumë mirë, Ioni, që u tregove pak ma e shpejt, sepse nuk e këshim po atë një top ekstra. Hajni lotë shumë. Pak po, a? A do në ujë? Joani, a do në ujë? Mere pak ujë. Edhe që të soni, a i një lotë shumë, a? A zë vrapo një shpesh, a? A? Nuk vrapo një shpesh? A keni me shku në Vitalend me vrapo dhe ma gjatë? A keni me shku bashkë me Aminen, a me dikon tjetër? Me këndon, dy bileta i ki për Vitalend, që mund është me shiua, që hitë s'po muni me folja? Jonë lotë djelë mosha tonë shumë, amen? A të pëlqaj loja? A ke fështire? A ke ma fështire se sa që e ke pate ma herët joave të kaluara? A njej, qështoj ke paramendua? Janë lodhë janë të të pushojmë pak disa sekunda dhe risa të para lajmërojmë lojen tjetër, lojen e dytë për sot dhe cila është loja gjenka. Po, mere ujen.